Kjo zonë në lanqën Salo Alili prej vitesh është këthyër në një landfill mbeturinash. Ato i gjenë të shkarkuara gjitha pra ndë e bajpasit në qytetin e Shkodrës, i parashikuar si një nga investimet më të rëndësishme është skandaluze kure mendon se në të po punohet për të arritur në përfundimin e kësaj veprën, dërsa nga anë tjetër nuk kurse në aspak të me mbetje të ndryshme dhe inerte, pavarësish kronikave të herpashershme për situatën e kryuar, sa i përket ndërprerjeve të punimeve po ashtu dhe përhelje në inerteve dhe mbeturinave, Askush nuk ka reaguar për të ndalur këtë fenomen, apo aq më pak të ndëshkohen autorët e kësaj masakre mjedisore. Nga ana tjetër, urat e zeza janë përhapur gjithandej. Pak muaj më parë, banorët e lagjës Salo Alili reaguan në televizionin Star Plus në lidhje me këtë situatë tepër të, të rëndë dhe indiferentizmin që po tregojnë institucionet ndaj tyre. Sipas banorëve, ndotja që shkaktohet nga romët në bypass, mungesa e kazanëve të mbeturinave dhe insektet e shumëllojshme që grumbullohen tek moloja e kanë bërë qëndrimin e banorve në atë zonë të padurueshëm, bëj pasi shkodrës po ndërtohet për të lecuar qarkullimin e mjetëve në qytet dhe mbrojtjen e tinga për mbytjet, por dheri tani ka shkaktuar më shumë probleme dhe debate.